Vërteta e tre këngë të Bermudës. Ka shumë avion dhe anije që janë zhdukur pa lënë gjurmë, por çfarë i ka shkaktuar këto zhdukje? Tani po ju au tregoj. Që nga viti 1930 dokumentohet se janë zhdukur 325 avion dhe rreth 1200 anije. Interesante, nuk është? Raportet për ngjarje të pashpjegueshme në këtë zonë datojnë që nga shekulli 19. Bile janë gjetur anije të braktisura plotësisht nga ekuipazhi, të tjera që nuk kanë mundur të transmetonin sinjalet e më pas janë zhdukur pa lënë gjurmë. Por raportimet e avionëve të zhdukur, ku në shumë raste nuk janë gjetur as rënojat, ka bërë shumë buj. Tani letecim me radhë. Fenomene dhe anomali të pazakonta ishin vrejtu që me Kristofor Kolombin, të cilat janë të detajuara në ditarin e ti. Me kalimin e viteve, ky vend u quaj tre këndshi malkuar, pikërisht sepse ndodhen shumë raste. Merini me mend, numri këtyre fenomeneve dhe anomalive është absolutisht më i madh se ato çka ka ndodhur në pjesën tjetër të botës. Sipërfaqja e tre këndshit të Bermudës është 1 milion metra katror, pra cepi Bermudës, Porto Ricos dhe Floridës. Ka disa që kanë hipotizuar se mund të jetë një fenomen i nënës natyrë. Mundet, le ta shohim. Nga studimet shkencore të kryera, zona është me të vërtet një vend i ngjarjeve të çuditshme meteorologjike. Bile shumica e uraganeve e kanë origjinën pikërisht nga këtu. Lëvizja e ujrave rrit temperaturën, duke krijuar shtëllunga ajri të nxehta, dhe kjo gjeneron uraganët. Para pak vitesh, disa shkencëtar të Universitetit të Southampton në Angli deklaruan se ujrat e trekëndshit të Bermudës formojnë të ashtu quajturat valla normale, të cilat arrijnë deri në 30 metra lartësi. Ç'është e vërteta, një tjetër studim i fundit tregon se mund të jetë edhe shkak i sasive të mëdha të metanit, të bllokuara në oqean. Por këtu nuk bëhet fjalë vetëm për anije, sepse zhdukja e avioneve, të cilët nuk gjenden më, është vërtet një mister. Pra, ku shkojnë? Deri sot askush nuk mund t'i jap një zgjidhje. Disa pretendojnë se aty mund të ketë një dimension misterioz, ose e krijuar nga një specie shumë e zhvilluar, të cilat janë prezente, ose ndoshta teknologji e tyre ka mbetur ende aty dhe është aktive. Ndaj dhe ka të tjerë që pretendojnë se këtu kanë gisht jashtëtokësorët. Kurse Charles Birds pretendon se përgjegjës është qyteti i Atlantidës, sepse sipas tij pretendohet që teknologjia që ata përdornin, e quajtur kristalin, është ende aktive, aty, në ujë. Por ajo që pak e njohin, është edhe forca magnetike në këtë vend. Trekëndshi i Bermudës është një nga vendet e planetit ku busulla tregon veriun e vërtet, në vend të veriut magnetik. Ndërsa veriu i vërtet është pika fikse, ku linjat e gjatësisë përputhen me hartën. Ndaj dhe quhet lakim, ose pjerësi. Në fakt, shumë pilotë të anijeve dhe të aeroplanëve e din. Ndaj dhe kur kalojnë këtu, marrin parasysh të hartojnë kursin e duhur. Por tani do t'ju tregoj një fakt të fundit. Ishte 40 orë vitit 1970. Një pilot me emrin Bruce Gernon po udhëtonte nga Bahamas për në Florida. Një udhëtim që nevojitet rreth një ore gjysmë, por udhëtimi zgjati vetëm 45 minuta. Fakti dokumentuar nga radarët dhe Bruce nuk di se si ndodhi. Ai tregon se nuk u ka besuar kur këtyre teorive, por kur i ndodhi personalisht, mbeti. Ai tregon se një mjegull e çuditshme rrethoi gjithë aeroplanin. Dhe më pas bëri një kërcim, ose një shtytje, por ishin 150 km, dhe kjo ndodhi në sekundë. E gjitha ajo që ndodhi është e dokumentuar, por Charles nuk di se si ta shpjegoi një gjë të tillë. Bile për këtë histori shkruajti edhe një libër në vitin 2017, në të cilin detajon ndodhin me përpikmëri. Materia nën, e quajtur ndryshe natyrë, është ende e pa eksploruar nga njeriu. Ne njohim vetëm 5% të saj, dhe kjo na mjafton për të kuptuar se edhe sikur të zbulojmë më shumë, prapë se prapë 95% që mbeten, s'kemi për ta zbuluar kur. Ju, si mendoni për trekëndshin e Bermudës? Çfarë fshihet në të gjitha ato që përmenda? Pse sot nuk humbasin si dikur anije apo avion? Mos ndoshta fshihet diçka që ne nuk duhet të dim? Shkruani dhe le ta diskutojmë. Ju përqafoj.